Процес вербаль про зділення секретарів кувондів. Пропозуар на груп депутатів, бештеді однені вдяжд регулорис кувондів, сот мдат, лєт і нанти 2013, пожвіло авотимі про зділення секретарів кувондів. На бештеді однені вдяжд піка ніт регулорис кувондів, ні груп про 5 депутат, паречітим пран секретарів кувондів, пропозуємі про зділення зотит Ілір Мета, по фальт 23 депутат, për kryetar kuvendit. Propozimi është paraqitur konform rregullave procedurale me shkrim dhe përmban në nënshkrimet përkatëse. Në mbështetje të 96.3 të rregullores kuvendit, me shumicë votash u ngrit komisioni i përbërë nga deputetët Spartak Braho, Ermonela Felaj, Luan Rama, Keltis Kruja, Iglicare, i cili organizoi edhe procedurat e votimit. Në përfundim të procesit votimit, komisioni votimit zhvilloi një procedurë për numërimin, vlerësimin e fletëve të votimit dhe nxjerrjen e rezultatit. Mbas pasqyrimit të të dhënave, mbi bazën e numërimit, komisioni i votimit shpall publikisht rezultatin. Në bazë të firmave të vendosura në listën përkatëse deputetëve dhe numërimit fletëve të votimit, u gjetën në kuti se kanë marrë pjesë 137 deputetë. Nga verifikimi i fletëve të votimit të përdorura, rezultoi fletë votimit të vlefshme 137 copë, fletë votimit pa vlefshme asnjë. Nga numërimi i votave për kandidatin, rezultoi si poshtë. Për zotin Ilir Meta, vota pro 91. Kundër 45, abstenim 1. Pra, si që del nga rezultati më sipërm, Komisioni i votimit konkludon se në bazë të nenit 78.1 të Kushtetutës Shqipërisë, si dhe nenit 55.1 dhe 6 regulores kuvëndit, zoti Ilir Meta zgjidhet kryetari kuvëndit. Zonja dhe zotri deputet, më lejoni që në emrin tuaj të falenderoj komisionin për përmbushjen e detyrës të caktuar nga kuvendi, dhe tani kam kënaqësinë të ftoj zotin Ilir Meta, kryetar i sapo zgjedhur, të marrë detyrën e drejtimit të kuvendit për legjislaturën e 8. Të nderuara zonja deputete, të nderuar zotrin deputet, të nderuar ambasador dhe përfaqësues të trupit diplomatik, të nderuar të ftuar zonja dhe zotrinj. Në 23 qershor, shqiptarët votuan masivisht me një shpresë të madhe, të cilën e kemi zgjedhur dhe thirrur ta përmbushim këtu në kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Kjo shpresë dhe porosia e shqiptarëve për t'i përfaqësuar e për zhvilluar vendin, është shprehje besimit që ata kanë treguar, duke na dhënë mundësinë për të kuvenduar me urtësi, qetësi dhe përgjegjshmëri për të ardhmen e popullit dhe të vendit tonë. Ky kuvend duhet përfaqësoj atë që është pritshmëria e qytetarëve, por edhe praktika më e mirë e punës parlamenteve europiane, përgjegjshmërinë dhe llogaridhënien, seriozitetin politik dhe etikën, tolerancën dhe bashkëpunimin, kurajo dhe vizionin, respektin për ligjin dhe parimet demokratike. Kuvendi i ri jam i bindur do të çojë përpara agjendën tonë europiane, sepse shqiptarët kërkojnë nga të gjithë ne reforma të thella dhe të qëndrueshme, të cilat na afrojnë dhe na integrojnë më shumë dhe më shpejt me Europën, reforma që sjellin atyre më shumë vende të reja pune, reforma që përmirësojnë jetën e tyre dhe ua bëjnë më të sigurt dhe të begat të ardhmen e fëmijëve në dheun tonë përbashkët.
Prandaj edhe ftesa ime e parë që buron nga të dëgjuarit e zërit të qytetarëve që na kanë nderuar dhe sjell këtu është pikërisht lënia pas e frymës konfliktuale. Jemi këtu për të bërë më të mirën për vendin dhe popullin ton me alternativa konkrete, të matshme dhe të prekshme. Na duhet t'i japim llogari çdo ditë se çfarë ligje të reja do të miratojmë dhe se si do t'i zbatojmë ato për të bërë jetën e të gjithëve më të mirë dhe më të sigurt. Jam i bindur se ky kuvend i ri do të ketë më shumë konstruktivitet e pozitivitet, më shumë alternativa dhe më shumë zgjidhje. Këtë përqasje politike e bën imperative edhe shëndeti jo i mirë i ekonomisë sonë, treguesit e varfërisë dhe të papunësisë që janë shqetësuese dhe në rritje. Papunësia dhe varfëria janë kundështarët tanë të vërtetë, janë sfida tona të përbashkëta që duhen fituar në emër të gjithë qytetarëve tanë pasi dallim. Matësi më i mirë, më i sigurt i çdo politike dhe i kontributit të gjithë secilit prej nesh është pikërisht përgjigja e pyetjeve: sa vende të reja pune kemi hapur sot dhe se sa shqiptare kaluan pragun e varfërisë sot. Vetëm kështu do të rivendosim besimin e durt të qytetarëve te klasa politike në vend. Ky besim do të jap impuls e guxim dhe energji ekonomisë shqiptare që të rimë këmbët, që si përmarja të gjej forcën, mjetet dhe partneritetin e dur të qeveria dhe të shtetit së drejtës. Kështu vendi do të ketë më shumë stabilitet dhe parashikueshmëri. Në këtë mënyrë, Shqipëria do të bëhet një vend më tërheqës për investitorët e huaj, ekonomia jonë do të rritet dhe vendet e punës do të shtohen. Jam i bindur që përmirësimi i situatës ekonomike fillon me themelimin e një partneriteti të fortë dhe transparent me sipërmarrjen shqiptare dhe të huaj, e cila shton vendet e reja të punës dhe krijon mirëqenie për të gjithë qytetarët tanë. Ne duhet të ecim drejt reformimit të modelit tonë ekonomik, duke u bazuar të shfrytëzimi më efikas dhe transparent i resurseve tona të panumërta natyrore, tek rritja e prodhimit vendas, por mbi të gjitha tek menaxhimi më i mirë i burimeve tona njerëzore që nuk na mungojnë. Reforma të rëndësishme na presin për funksionimin më efikas të institucioneve, për të rritur pavarësinë e tyre, por edhe bashkëpunimin midis tyre, sepse zhvillimi dhe përparimi drejt Evropës bashkuar nuk mund të jetë vepër vetëm e një mazhorance, por është një sipërmarrje kolektive mbarkombëtare e bazuar në gjithëpërfshirjen e çdo qytetari, çdo politikani dhe institucioni, ku roli i opozitës mbetet i pazëvendësueshëm. Do të përkujdesemi më shumë për çdo qytetar të këtij vendi, kudo ku jeton, nga Vermoshi në Konispol, sepse është e drejta e tyre të jetojnë mirëqenie dhe është detyra jonë ta garantojmë atë. Përkujdesja jonë do të rritet edhe për ata qytetarë të cilët jetojnë jashtë kufive, në emigracion apo trojet shqiptare, sepse ata janë pjesë e botës sonë shqiptare dhe përkujdesja ndaj tyre është detyrim madhor dhe kushtetues për të gjithë ne. Për të realizuar këto reforma, njëkohësisht duhet të reformojmë veten tonë. Duhet i përgjigjemi zhvillimeve të shpejta e t'i udhëheqim ato. Duhet rrisim efikasitetin tonë në drejtim të parafrimit të legjislacionit me atë të Bashkimit Evropian, të thjeshtëzimit e përmirësimit të legjislacionit të vendit tonë dhe në veçanti të forcojmë zbatueshmërinë e ligjeve. Transparenca dhe gjithëpërfshirja do të jenë vendimtare për suksesin tonë të përbashkët në këtë kuvend. Gjithkush, pavarësisht bindjeve apo pozicioneve partiake, që dëshiron të kontribuoj për të bërë ligje të mira të dobishme për vendin, për të konceptuar politika realiste dhe të frytshme, do të jetë i mirëpritur dhe i respektuar. Për këtë qëllim ne do të bashkëpunojmë ngushtë edhe me shoqërinë civile, botën akademike dhe universitare, si edhe me grupet e interesit. Unë jam i bindur se ekziston dëshira dhe vullneti i përbashkët, i mazhorancës dhe opozitës së këtij kuvendi, që ne të vendosim një standard të ri të sjelljes politike në komunikimin politik, ku debatohet për idet, për politika dhe për ligjet dhe jo për personin. Të bashkojmë përpjekjet tona maksimalisht për integrimin e plotë Shqipërisë Bashkimin Evropian, përmes integrimit të punës sonë përbashkët pozitë dhe opozitë, sepse besoj se në thelb ne kemi qëllim përbashkët, mirëqenie, zhvillim, sigurinë
dhe rritjen e dinjitetit qytetarëve tanë dhe të Shqipërisë. Ne jemi besim plot se si deri më sot, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian do të vazhdojnë të jenë përkrah nesh, duke na mbështetur fuqimisht në arritjen e objektivit tonë madhor, atë të antarësimit në Bashkimin Evropian. Ky kuvend do të kontribuojë për një Shqipëri të fortë të qëndrueshme, e cila fuqizon stabilitetin dhe bashkëpunimin rajonal, në një kohë kur faktori shqiptar, kudo që ai ndodhet dhe jeton, kontribon për paqen dhe perspektivën evropiane. Shembulli më i qartë është roli i shtetit më të ri, atit të Kosovës, që forcon çdo ditë pozitën ndërkombëtare dhe me guxim ecën drejt dialogut dhe bashkëpunimit rajonal si një faktor i rëndësishëm i paqes dhe i stabilitetit. Ky është një shekull që punon e do të punoj për të mirën e shqiptarve. Ndaj të nderuar kolegë, duat ju siguroj se duke marrë votën tuaj dhe besimin tuaj, si kryetari kuvendit, jam këtu, një nga ju, që të siguroj zbatimin rigoros të rregullores së kuvendit, të siguroj të drejtat e çdo deputeti në përgjithësi, dhe respektimin e angazhimit konstruktiv të opozitës, frymën e tolerancës dhe të konsensusit. Sfidat që kemi përpara janë të mëdha dhe të përbashkëta, por unë jam i sigurt se progresi dhe zhvillimi i vendit do të jetë më i shpejtë, më i sigurt dhe më i begat, duke e rritur frymën e bashkëpunimit dhe duke vendosur gjithnjë interesin kombëtar mbi interesat tona të ngushta partijake. Jam i bindur se do të jemi të suksesshëm, vetëm duke mos harruar për asnjë moment se ky nuk është kuvendi i ynë, i 140 deputetëve, por është kuvendi i popullit shqiptar, i mbarë qytetarëve tanë, të cilët votuan plot dinjitet dhe si qytetar europian në 23 qershor. Le të reflektojmë edhe ne në këtë kuvend me të njëjtin dinjitet dhe përgjegjshmëri që ta meritojmë plotësisht besimin e tyre. Punë të mbarë të gjithëve së bashku për të mirën e Shqipërisë dhe të shqiptarëve kudo. Njëkohësisht, duke qenë se është mjaftë e rëndësishme të vijojë ecuria normale e kuvendit, do të njoftoja për mbledhjen e seancës së radhës nesër paraditë në orën 11 dhe do t'i ftoja kryetarët e grupeve parlamentare që të takohemi më njëherë për të diskutuar lidhur me procedurën se si do të vijojë punimet parlamentit, sepse kemi bërë pushime më shumë se ç'duhet ja përfaqëson. Faleminderit.